Limoni, ja çfarë ndodh nëse e hani çdo ditë. Të shtosh një fetë limoni në ujë mund të ofrojë një shije të veçantë, ndërsa nëse shtohet në çdo recetë mund të shtojë edhe benefitet. Por ka shumë arsye përse duhet të konsumoni limonin edhe për të përmirësuar shijen e dietës suaj. Limoni është tepër i shëndetshëm dhe një shtesë e mirë për dietën e përgjithshme. Këto janë arsyet kryesore sipas Healthyside përse duhet të shtoni frutin e limonit në dietën tuaj. Limoni ndihmon në përmirësimin e sistemit tretës, ndihmon të keni një lëkurë të shëndetshme, ndihmon në humbjen e peshës, mund të zvogëlojë sulmet, parandalon krijimin e gurëve në veshka, mbron zemrën nga komplikacione të ndryshme dhe ndihmon në rritjen e imunitetit në organizëm. Është e rëndësishme që të konsumoni limonat e freskët në dietën tuaj ose t'i përfshini në regjimin tuaj ushqimor për të marrë këto përfitime, citon Step to Health.